Ça ke që zbardh dhomët me daku, ça ke? Ça ke, ma vlla, ça ke? Se bo sehir me fukarajnë me? A se s'ti on prish takat ala ty po të shofësh ti. Ça bëhet çu ma vlla na e bon trunin dhallë me daku ne me zor presim i telefon të na bi telefoni për punë vjen na del Edi Roma në telefon na lë mesazh zanor kot në kot hajde në grevë thot hala nuk e di që unë kom 20 vjet në grevë për zotin po me pa punë po pa lek po pa dashnore po Se hala gjithë populli ka 20 vjet në grevë, tashi u kujtu daku. Se këtu ma ka pru shpirti, me gjithë to lajmet na u ka bo truni sallat me vlla. Njoni thot viza, tjetri thot kuti, tjetri thot greva. A do punoj njeri me këtë ven apo jo me vlla. A me daku, që e ke që ja bo kështu. E mora vesh unë ne s'kena popull më jau, pra ne bëj ça do qefi, për këtë punë kom marrë, qafsha plakën, kom marrë me, me u anku për atë zullapin, si shko ai shtro sheshin Skënderbe më vlla. E boni asfalt për gjithë notën më vlla. Po ne gjenerikët ku do hajmë më vlla. Po ishin na na la pa punë me deri dje rregullojshim grupe timoni tash i kena tu bo grupe biçikletash për zotin e ne grupe dushi kom fillu me rregullu vetëm Xhixh Merimonga e ka qejf dakun se i ka maru punë me karrotresin e ne jena bo i tufë gjenerikësh në Tiranë kena bo i shoqatë antibashkiake për zotin Ka qenë mirë Tirona me vlla para 10 vjetëve kishe lezet Gropat në rrugë na ka kaq bite makina për qef vet S'u në ndrejte pa shku daku këtu Tash i shkoj kashtu unë thash Kur shemi sheshin Skënderbej që i vuni kazmën u kënoqa për zotin E do t'u boft dita i mi thash Një të morja dula me i servis ambulant Një të ndrejti çadër poshtë kalit Skënderbeut E ne kalo, nuk kishte maqinë që kalote pa i ra nai dadiçeka, nai amortizator rrugës. Për zotin e madh. Kishin edhe nga ato femnat që i prishin takat, imagjino që ka lezet më vlla. Vend takave i vejsha gomina maqine. O me, o qeshni, o mos qeshni, mo dakun të që mo. Sikur jena në provim më vlla, që bëhet, ne për na del shpirti, për zotin njonit ka tronditja i ra dashnorja në rrugë, ka se dilja parë. Ja bote maqina si rake kalamojsh, laka, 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 një të hap dera, një t'i ra goca huj prej maqine, një ta kap Motre e thash je bo për shasi ty do çoj ke Po them ishte bo kshu me Kshu pra E një qik me tak ha Do ti për gjithë notën e shtroj rrugën e i gazepi E boni sheshin asfalt fare Ça bo me thash Unë prit që t'i fut që kazmen ka 15 kaçi derke me dresja Ky shkoj e rregulloj Nuk bohet po shyqyr zotit kena shtet E ne i ka bo rob për zotin me fol me vete i kanë bo. Ma bonin shumë qefin kur ndroj tabelat. Se na plasi i punë e modhe. Pa që të them, viu tabelat dilshe mjes, ishte i kalim që rruga. Ndrek tu bote dy maqinat kaptim kaptim. Pau, pau, gjigja këtu, kulo hajde këtu, kulo atje. Shyqyr zotit nja tre javë i ka na 10 milion për zotin mos me të rrejt, a? Kur ma shtroj prap sheshin e i thash, Dha zoti shnet këtij shteti e ne na pruni për zotin, e di ça na boni apo jo? Shyqyr që rriti faturat e dritave e ne kanë fillu robt tu i kthy dritat me naftë. Jetojnë robt makinë më daku, ça thu ti? Gjysh Merimonga e ka bo karrotresin në hotel. E punon në klub mas orës 12 në ka blloku. Po për zotin, ne ishim muri prap. Alo. Gjigje, ome. Nuk je Gjigje. Kush je ma vlla? O e do prap ti me daku e? Ua, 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 ua. Po tashi që ke ma vlla, tu ka prish çadra e? Më vje keq vallaj, po dush t'jap numrin e naj muratori, a hidrauliku, unë s'ta boj dot. Ja të mor Gjigje njëherë, të vit ngarkoj. Po, po, po. Alo. Po ku jemi me rimong bashkie, ku je, e? A, një gjë, po ta themi gja gja gjëz. Kena i kovë me korrent e ne i kovë me naftë. Ku rrugullohet sheshi Daku? Nuk e gjete, s'ka për t'u bo asnjëherë, malla!